Administrata e re amerikane e presidentit Joe Biden ka konfirmuar përpjekjet e saj për të mbështetur në vijim antarësimin në Bashkimin Evropian dhe në NATO për të gjitha shtetet e Ballkanit Perëndimor, për, për të gjithë ata liderë që e marrin këtë vendim dhe që aspirojnë antarësimin në këtë organizatë. Nëpërmjet shefit për Ballkanin në Departamentin Amerikan të Shtetit Matthew Palmer Diplomacia amerikane ka konfirmuar se interesat e Shteteve të Bashkuara në këtë rajon janë të qëndrueshme dhe strategjia ndaj shteteve ballkanike në thelb ka mbetur e pandryshuar. Matthew Palmer, zëvënd sekretar Amerikan i shtetit dhe përfajsuës i posaqëm për Balkanin përdimor, ta se në në administratën e të presidentin Biden, mund të pritit një vazhdim i angazhimit Amerikan në këtë rajon për një partneritet të fort dhe të qëndrueshëm. Palmer do të inkurajoj qeverin e re Kosovare që të japë për dialogut me Serbin pasi për për normalizimin e mardhënjive mes dy shteteve janë me rëndësi për Balkanin përindimor në të tërsi, pasi si pasoja pozitive edhe diku tjetër në këtë rajon.